Tovorio Ipiro, Inen e Kros. Kjo fjalë ndoshta e përkthyer keq me ose pa dashje i futën në debat ashpër Tiranën dhe Athinën sot. Çështja e Vore Pirit është një çështje e vdekur te Rama Dien Selanik përballë shqiptarëve, por megjithëse zyrtarisht Athina nuk e mbështet çështjen e Vore Pirit, Ministria e Jashtme greke tha sot se historia nuk mund të harrohet, duke kujtuar Ramës se vëzhgimi të drejtave të minoriteteve nga Greqia do të vazhdojë dhe se rruga e Shqipërisë për në Europë kalon vetëm nga Greqia. Me një fjalë, një kthim në pikën 0. Në fakt, Edi Rama u mundua të jap një tjetër ton nga i Athinës takimin Selanik, takim që vinte pas heqjes një farë blokade virtuale greke ndaj nisjes së negociatave me Brukselin. Vet Rama një ditë më herët quante Greqinë një aliat strategjik së bashku me Italinë dhe Turqinë. Rama Dien Selanik theksoi se Greqia është vendi më i afërt me Shqipërinë në temperament dhe kulturë. Po përse Greqia reagoi sërish kështu? Pse bllokoi pa ndonjë arsye të qartë gazetar shqiptar para takimit? Përse reagoi me ashpërsi ndaj një deklarate që mund ta kishte kaluar ndoshta me indiferencë? Apo rastërisht prej grepit provokues të Edi Ramës? Po këtë javë, eurodeputeti i Mitsotakis Fredi Beleri pati një vizitë të sikletshme në Tiranë, një vizitë që pritet të ishte akmarrëse nga ana e tij, por që përfundoi thuajse me poshtërim në mes të Tiranës dhe në sy të kamerave. Më pas deklarata për Vore Pirin e vdekur që u duk po aq efektive sa dhe deklarata e Ramës për pavarësinë e Kosovës 10 vjet më parë në Beograd. Po a mos vallë më ngacmuese se ka qenë deklarata e kryeministit për tre këndshin strategjik të Shqipërisë, Itali, Greqi, Turqi, që në fakt nuk kanë asgjë të përbashkët me njëra tjetrën përveç Shqipërisë? A është problemi i Greqisë Edi Rama dhe retorika e tij, apo fakti që kjo retorik tregon çdo ditë që kalon se Shqipëria është tashmë një fqinjë i denjë, i barabartë dhe kështu i padurueshëm për Greqinë? Për këtë do të flasim sot. Sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Me mua sot në program janë Artur Nura. Mirëmbrëma Artur. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që je këtu së bashku me mentor Nazar, mirëmbrëma mentor. Mirëmbrëma. Do kemi pas pak në lidhje të drejtë për drejtë dy të ftuar të mi të përhershëm në këtë temë, Stavrin Markun dhe Panajot Barkun. Po përpara se shkojmë në këto lidhje, do doja në fakt të ndiqnim se çfarë ndodhi dje përshkruar nga gazetarët tan, vizita e Ramës në Selanik dhe deklaratat e ti që presupozoheshin të rikthenin një tjetër klim midis Tiranës dhe Astinës. Për fat keq ndodhe kundra, ndjekim kronikën. Kalimera. Pas takimit të parë të turit të tij në majën e Athinë, kryeministri Edi Rama u rikthye për herë të dytë në Greqi, këtë herë për një takim me shqiptarët të Selanikut. Duhet të amsoni me krenari fëmijëve tuaj se ka qenë një shqiptar që e ka shpëtuar Selanikun. Ky rikthim ka pasur dy momente jo shumë mikpritëse. Shpreh keqardhjen të gjithë gazetarëve të ardhur dje nga Shqipëria për të ndjekur këtë takim, të cilët u bllokuan për disa orë në kufi. Momenti tjetër kishte të bënte me vetë kryeministren. Diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla dhe të shkuarës janë angazhuar në një protest kundër ardhjes time këtu për t'ju takuar ju. Me fletushka dhe me parula qesharake të frymzuara nga i ashtu quajtur i Vorjo e Pirë, ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënime të cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje. Tu shfrytëzoi rastin për të thënë fjalën e fundit për një term që përdoret nga qarqet nacionaliste greke. Vorjo e Piri është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Të qarqeve dhe të individve të dalë boje dhe të dalë kohë këtyre anëve. Megjithatë, pretendimet, incidentet e luhatit shpesh të marrëdhënieve mes dy vendeve, edhe në nivel drejtues, nuk zbe rëndësinë strategjike të bashkëpunimit. Për Shqipërinë e sotme, Greqia është jo thjesht një vend fqinj, po një partner i pazëvendësueshëm, që së bashku me Italinë dhe me Turqinë përbën njërën nga brinjët
e trekon si strategjik të politikës son të jashme. Një prej arsyeve janë vetë shqiptarët që jetojnë atje. Për ju, shqiptarët e Greqisë, Greqia është shtëpia juaj, ku ju jeni sot qytetar të barabartë të Europës, njësoj si grekët, pa asnjë dallim. Dalur të kërthmja, thirrja e Ramës lidhet me pranverën e ardhshme dhe synimin e tij për 2030-ën. Ju kërkoj votën tuaj nga Greqia për ta bërë Shqipërinë e 2030-s antare me drejta të plota në Bashkimin Evropian. Objektiv që kreu i qeverisë e lidh ngushtë me goditjen e drejtësisë në nivele të larta. Se Shqipëria sot nuk është vendi më një kaste njerëzish të fuqishëm mbi ligjin. Kultura e pandëshkueshmërisë ka marrë goditjen vdekje prurse. Shqiptarëve në Selenik, si dhe të gjithë atyre që ka takuar, gjatë turit të tij, u kërkoi të rikthehen në vend. E janë në Shqipëri, ku jo vetëm mund të merrni një pagë të ngjashme, po ku paguani shumë më pak taksa dhe detyrime se sa në Greqi, dhe jeni në tokën tuaj pranë njerëzve tuaj. Takimet e kryeministrit pritet të vijojnë me shqiptar në shtetet e tjera. Këto ishin deklaratat e kryeministrit dje në Selenik dhe kryetarit Partisë Socialiste pasi foli edhe në atë cilësi duke kërkuar votën shqiptarëve që jetojnë në Greqi për shkak të përfshirjes diasporës në këto zgjedhje. Po do doja fillimisht të uroj mirëseardhje në program zotit Barga, panajot Barga, më mbrëmë, panajot profesor, faleminderit që më mua sonte sërish. Mbrëmë, Sokol. Falenderoj edhe kolegun tim vjetër Stavri Marku, mbrëmë Stavri. Mbrëmë Sokol. Stavri, atëherë do doja ta nisja me ju të dy me një deklaratë ndoshta që përfundoi të ishte deklarata më provokative Edi Ramës, dhe duke qenë të dy temi gjithashtu edhe përvajsues minoritetit, do doja t'ju drejtohesha në formë pyetje atë që e lexova greqisht në fillim. Stavri, me ty spari, çështja e vore e pirit është një çështje e vdekur? Se do të më lejoni, ka dy kontekste, kontekstin historik dhe kontekstin rritje politik. Kjo që në cilin pikpamje do të shtroj. Atëre, po shtoj e reagimin nëse jam i sakt të Ministrisë Jashtme të Greqisë, e cila thotë historia nuk duhet harruar, pra historia nuk ndryshon. Pra në këtë kontekst, që e thate Ministrisë Jashtme Greke, që ishte patyshim një reagimi kujdesshëm i Ministrisë, nën kumptonte këtë që thoni ju, pra që nga pikpamja politike është një çështje e mbyllur, nga pikpamja historike është një çështje që do të ekzistojë gjithmonë. Pra kjo është e përgjigjja juaj? Sigurisht, kemi pikpamjen historike, në të cilën kemi një referencë historike të qytetit epirit, i cili është përgjysmuar në dy shtetet, pra një pjesë i takon Greqisë, klasin me kufit konvencional historik, dhe një pjesë i takon Shqipërisë. Sigurisht, brenda këtij momenti, ne jemi duke diskutuar se çfarë zhvillimesh mund të kemi në rrin politik, ndërkohë që në referencën historike do të kuptojmë që Shqipëria është një prej autorëve që ka firmosur protokollin e Korfusit të vitit 1914 me fuqitë e mëdha, që jep autonomi, por jo ndarje kufish. Pra, ekziston një autonomi në vitin 1914 me disë protokollit Korfusit, të firmosur nga Zoti Frashëri, Amit Frashëri në para shqiptare, të cilën i jep detyrimet në kombëtare Shqipërisë që të kujdeset dhe për një autonomi të zgjeruar në kontekstin, gjithmonë flasim në kontekstin historik të popullsisë greke, e cila siç dihet pas vitit 1914, 1917, 1923 përfundimisht nuk u vëmë në Okay, pra ju thoni, Sarri, me fjalë tjera, ju thoni që çështja sipas këtyre fakteve që radhisni ju ekziston nga pikpamja historike, por sigurisht një pikpamje e mbyllur nga pikpamja politike, thoni ju, pra në idenë e reklamimeve territoriale që mund kishte Greqia ndaj Shqipërisë. Zoti Barka, ju si e shikoni këtë çështje, pasi Sarri u tentoj të ishte diplomatik, nërkoj që Zoti Rama nuk ishte në deklaratën e ti. A e tha, troç, vore pirë është një çështje kapitullin mbyllë, një çështje e vdekur. Dhe me thëndë vërtetën,
Zoti Barga, nuk e di pse duhet reagon të ashtu Athina për një çështje të cilën vetë Athina zyrtare nuk e mbështet zyrtarisht, apo jo? Sokol, ka një problem në këtë mes. Cili është problem? Problemi është fare i thjesht. Deklarata e Athinës është që datat historike, ngjarjet historike, historia nuk parashkruhen. Vet Rama në Selanik tha që historia përbën kulturë. Pra, autonomia e Volio e Pirit është një fakt historik. Këtë gjë e përmend dhe historia e Shqipërisë, të gjitha librat e historisë e Shqipërisë, të akademisë së shkencave të Shqipërisë, e përmendin si fakt historik. Kjo gjë nuk mund të parashkruhet. Në këtë pikpamje, po ashtu, unë them që duhet kontribuar për të mos e demonizuar këtë fakt historik, i cili ishte në momentet e fillimit të shtetit shqiptar, ndërkohë duhet të dim që kishin tre lëvizje paralele në Shqipëri në atë kohë, ishte në Veri, në Shqipërinë e Mesme dhe në Shqipërinë e Jugut. Tre lëvizje të cilat kërkon në autonomi, e Veriut me Esat Pashën kërkonte, do më thënë, autonomin e Veriut të Shqipërisë, të qeverisë se ti, në Shqipërinë e Mesme kërkoj të ruaj akoma Dumbabën, do më thënë, Lëvizja Haxhi Qamiliste, po. Haxhi Qamiliste, dhe në Gjug ishte lëvizja që nuk kërkonte, dhe kjo ishtë, do më thënë, demonizimi, nuk kërkonte bashkimin me Greqinë. Në fakt, në thelbë, ishte kundër Venizelosi, dhe Venizelosi mori masa drastike kundër asaj lëvizje të autonomisë atere, ishte kundër për arsye se Greqia nuk kërkoj këtë përfshinte dhe e pirë në Veriu në shtetë shqiptare për arsye të veta etnike, po ashtu ishte kundër fuqive të mëdha dhe kundër përpjekjeve që po bëheshin edhe në Shqipërinë e Gjugut për lëvizjen Haxhi Qamiliste. Në autonominë e Volio e Pirit, në lëvizjen për autonominë e Volio e Pirit, nuk u bashkuan grekët, ose nuk ishin grekët vetëm, ishin të gjithë ortodokset dhe shumica e muslimanëve shqiptar të cilët luftonin në krahët të autonomisë. Nga nga tjetër ishin ato forcat të cilët më shumë përkrahëshin nga Turqia dhe stimuloheshin nga Italia dhe nga Austria. Kjo është realitet, dhe këtë realitet në fakt ne duhet të sjellim në atë që tha Rama në Selanik, të sjellim në favor të mbrojtësisë dhe jo të demonizojmë për të minuar çdo herë marrëdhënien shtetërore greke. Unë mendoj se lajmi në këtë rast është fakti që atje në Selanik ishin shumë pak ata njerëz të cilët filluan të protestoni kundër Ramës, dhe ky është lajmi më pozitiv, besoj unë, dhe nga anë tjetër lajmi negativ është demonizimi ose fillimi i fjalimit të Ramës pikërisht me një ngjarje të tillë. Dhe unë kam përshtypjen, ai sa e njoh unë temin greqishtën, kam një përshtypje që ndoshta është përkthyer pa keq, nuk di me dashje ose pa dashje, pasi ka përshtymin që dhe Rama ju, apo Jonura ju foli në kontekstin historik të gjës. Më thënë, unë besoj... Pasaj nuk e di si është përkthyer në greqisht, se ajo një fjallë, është? Unë besoj që Rama është politikan i së tashmes, dhe sigurisht në konceptin historik, duhet të parë historia për të mos e përsëritur atë. Dhe në këtë rast, kryeministri i shtetit shqiptar, në një vend fqinj, e kemi aleat strategjik, duhet ta kujtojmë, nuk nxori argumente për ta agravuar dialogun me Athinën. Se po ta kishte një qëllim tillë, duhet kishte ngritur çështje të tjera historike, siç është çështja Çame. Nuk mund të ignorohet nga një kryeministër që e ka çështjen Çame në programin e tij, bie fjala qeveritar të parë. Kështu që në këtë plan, unë besoj që Rama nuk e ndërtoi ndërhyrjen aty për të krijuar problem. Ka pasur kërcënime, e tha drejt për drejt, kjo nuk shqetëson askënd, që kryeministri në Athinë, po flas në Ministrinë e Jashtme të Athinës, që kryeministri i Shqipërisë është kërcënuar nga këto grupe modeste të vogla, dhe për faktin që nuk duhet të harrojnë, edhe përfaqësuesit e nderuar të minoritetit, që Rama ju referua edhe grupimeve konservatore të këtushme, si të te kaluara me Volio e Pirit. Se dhe këtu ne kemi mjaft politikan, studiues që thonë që të ligji luftës duhet të hequr apo duhet të marrim territorin, kështu janë një sër gjëra që duhen parë.
me kontekst. Duhet hequr, duhet hequr, sepse është ligji luftës akoma që nuk është hequr, është tur për Athinën. Është tur për Athinën që nuk është hequr. Kështu në këtë plan pa hyrë detajeve historike të gjata, unë besoj që politikani Rama dje foli për një dialog me Athinën, nuk foli për ta për të ardhmen dorë për dorë, tha ai. Dorë për dorë, aleat strategjik, më shumë se kaq. Po vetëm se kishte reagim Panajote deri për ty Nazarko. Po, po Barka. Shiko, e unë po të jetë puna, në më thanë, për këtë loj reciprociteti, do të dëshiroja të thoshja, do të dëshiroja të thoshja që e pretendime ndaj Greqis në emër të trojeve të perandorisë otomane në Greqi, janë jashtëzakonisht të theksuara në Shqipëri dhe mendoj se përbëjnë rrezik. Dhe pikërisht nga ta gërshëtojmë këtë gjë edhe me politikën në otomaniste që pëndodhë në Balkan, në Shqipëri dhe në Balkan, atëre duhet të nashqetsoj pikërisht këj fakt. Fjale madhe kjo Panajote, të asësh për politik neo-otomaniste në Shqipëri, ka element, ka element, po, ka element, sepse kjo është vëndi lirë se cili ka idet e veta, mendimet e veta, por politik neo-otomaniste është, mendoj unë është, flasë për një gjëtë, në Ankara po, po flasë për Shqipërinë, po flasë për Shqipërinë, po flasë për Tiranën, politik, pra, që të kesh parti politike që mbështeten direkt nga AK Party, nga Erdogani, këtu nuk ka, siç mund të ketë në vende tjera fshinj. Të ta themi drosht, Shqipëri nuk ka. Unë nuk fola për Erdogani, thash për ideologjin në otomaniste. Dhe thash edhe këtë gjë, që për arsye se pretendojnë tokat e perandorisë otomane nga shtete ose nga qarqet të caktuara. Dhe kjo gjë besoj se duhet të shqetësoj çdo mendje të ndritur, qoftë në Shqipëri, qoftë në Greqi, qoftë edhe gjithë. Nuk besoj se na bën ose na imbonon një realitet i tillë evropian që kufit nuk ndryshojnë më. Kjo gjë përbën garanci. Dhe pikërisht në këtë garanci ne duhet të mbështetemi dhe të krijojmë atë që tha. Besoj se ishte korekt Rama ato që thoshte që bashkëpunimi me Greqinë për të ardhmen dhe për përparimin dhe të tjera, pavarësisht që do flas më vonë ose kur do më jepet mundësia, pavarësisht që prapavija mbi të cilën Rama e mbështet që mendoj se nuk ka të drejtë, ose të hap një parantezë këtu, ose për shembull Rama foli në Selanik për historinë e shqiptarizmit në Selanik. Por, mendoni, në qoftë se do vinte në Shqipëri një politikan grek dhe do fliste për atë element grek, do më thënë ishte Zoti Beleri janë me galuar. Ishte Zoti Beleri, mes Tiranës. Ku? Jo, flasë për shembul, foli Zoti Rama për shembul për Balaurët. Balaurët është një familje e shquar greke, Balauritis, janë shkrimtar, janë historian, janë njërës shumë të civilizuar, dhe nuk kanë të bëjnë asgjë me Shqipërinë. Rama i paraqiti ata si shqiptar, dhe kjo besoj se nuk është nonsens, ose të fliste... Sa Balaurit do thoshte që nuk do të pranon të tezën tuaj, që... Si? Elsa Balauri, nuk do të pranon të këtë tezën tuaj, se ti s'mund të përgjësosh... Ti mund të thua që s'ka pat, pjesërisht s'ka pat vedi e greke, ose pjesërisht s'ka pat vedi e shqiptare. Kjo është gjithë tjetër. Nazarko, unë nuk besoj se Rama kishte fjallën për Elsa Balaurin apo për Genci Balaurin. Unë flasë për Balauret, më falë, të mbaroj, më që me ashtu, flasë për Balauret të cilët u referohet të Rama të Republikës Franceze të Korçës, të cilit ishin përkrasit më të mëdhenj të kësaj republike, por dhe njëkohësisht që pristin nënshkrimin e dorëzimit të Korçës nga francezët e grekët, si pas marveshës e Antandës. Pra atë Balaurët flasur, dhe Balaurët që kishin pasuri të mëdha në Selanik, dhe që janë me të njëjtin prej arde me Balauritët, këj është mbi emri sakt, Balauritët e Greqisë, që është njërë shumë, do më thënë, me kontributet e jasë akonshme për Greqinë. Ose, në që ose do vinde këtu, ta zëmë, një
përfaqësuesi politikës greke dhe të fliste për Spiro Milion ose për deputetët e Vorgjepirë në parlamentin grek të 15-tës. Pra, këfar, do më thanë, krijojmë disbalancime dhe mendojmë reciprocitetet të cilat krijojnë problemet të jashtëzakonshme edhe pse flasim për të ardhmen. Po, Nazar, po, spari, dhe më thënë, në qofë se është shumë mirë që i referosh me respekt Ramës, po shkën që a thot a i, për këtë lexim të Vorjë e Pirit, që praktikisht e përfaqësove dhe ti, edhe Stavri, pra ata individ që në Shqipëri e mbrojnë konceptin e Vorjë e Pirit. Thot, ka vdekur bashkë me çdo ëndër të qarqve dhe individve dalë boje dhe kohet të këtyre anëve. Kush e përdor sot, tregon dritë shkurtësin dhe pa fuqin për jetuar shekullin 21. Këta janë fosile për gjunatët, po nuk janë asë mënyrë tjera tjera. Tani, leximi... Stavri po qesh nërko. Po, Stavri që se... Jo, nuk po qesh, në që fësa i identifikohet me fosilet, nuk besoj që vet identifikohet me fosilet. Por, së pari, leximi i periudës luftës parë botërore në këtë mënyrë, është i pa drejtë. Ramës, se ka një kontekst më gjerë, pa të. Ramës, unë bje dakord me atë që tha në pjesën e fundit të ndërhyres vetë, kur tha që nuk duhet që një politikan të shkojë dhe të flasi për historin të Azëm Celaniku, sepse për ndryshe të duhet që të lejojmë dhe një politikan i grekë bëti një të një. Në një farë mënyrë dhe unë e ndaj këtë pikpamje, Panajot, sepse edhe unë mendoj që Rama duhet të ishte referuar një periude tjetër, periudës aktuale të Selanikut. Dhe referencat për Selanikun e bashkjetesës fetare, bashkjetesës etnike, mund të ishin më të qarta dhe më koncize. Mi po thënë këta ne që si jemi politikan, ne do duhet të themi që historie e Selanikut është historia e largimit me forcë të shqiptarve nga bashkëpunimi turko-grek, dhe këtë e thot një autor si Mark Mazaueri, vrasja e 4.000 shqiptarve tjera. Së dyti, është historia e largimit, më falë, e largimit, prit, po pra, nuk e thot Rama citon Mark Mazauerin që nuk është një historian filo-shqiptar, është historian filo-grek, por vazhdoj më tutje, historia e Selanikut është historia e largimit me forcë të hebrejmëve, më falë, të hebrejmëve, 97% e popullsisë hebreje të Jeruzalemit, Balkanit, është nxjerr me forcë nga bashkëpunimi greko-gjerman, pra i grekve me nazistët. Së treti, Rama këtu bëri edhe gabim tjetër, sepse Rama ju referua bulgar, për shkak teksteve historik që i quani Maqedonasit, kur ata nuk ishin vetdije të Maqedonisë veriut, bulgar, është, pra, historie Selanikut është historia e, në fakte, e Greqisë veriut, e largimit... Tu s'jam shumë i sigur, nuk jam shumë d'akord me të se... Që Rama e ka bërë me vedi ose pa vedi. Po, mund t'jeta dhe kështu situatë. Sepse me thënë vërtetën dhe kjo kombi Maqedonas, apo veri Maqedonas, nga pikpamja e historisë... Jo, vetëm që ta dy referencat. Bulgar, po, është që më dy referencat do thoja. Po, oke. Largimi, edhe kjo është një autor si Jorgos Margaritës, largimi i hebrejmëve dhe i shqiptarve, bashkë kombasit tanë pa dëshiruar, thot Jorgos Margaritës, po është fakt dhe largimi Maqedonasve, që i greko-maqedonasve, pra po themi, ose greko-slavo-maqedonasve, të cilë që udhejsit apo pjesmarësit kërësor në luftët shlirimtare greke, rathe desin, vitet e luftës civile. Pra Greqia një këtë pjesë që nuk i bënderë. Dhe me që ju referuat periudës luftës parë botërore ku flisit për Vorjë e Pirin, dy konsiderata, spari, historia e përfshirjes korofilakve i andartve grekë, është një histori gjaku në Shqipëri, që ka bërë masakra që populli shqiptar po i heshtë, po prishin ato lapidart e Hormovës, e Panaritit, apo të fshatra atyre ku janë vrarë me qindra dhe me mira shqiptar. Janë harta që gjendën në arkivat franceze apo në arkivat atyre, se 100 e ca vjetë nuk janë shumë larkë histori. Pra, nuk është mirë që të referojme një gjëj, një pjesët historisë, që është pjesë kriminale, sigurisht, dhe duhet të apranojmë, kështë një ledzim edhe nga vepra e re e Nolit, po ledzojmë për shumë që Nolit dhe Konica, në momenti ku nuk ishin sigur për pavarësine e Shqipëris,
kishin i ndoqën dhe idenë e një shteti konfederativ shqiptaro-grek, që është plotësisht e vërtetë. Madje po diskutoj edhe për të marrë para, domethënë për ta çuar përpara këtë ide, po kjo vinte për shkak se Greqia e cila edhe sipas autorëve grek kishte shqiptar, kishte po themi jo grek, pra kishte barbar deri në thellësi të vet, pra ishte për shkak se dy popullsisë ishin të përzierë me njëra tjetrën. Këtë e thon edhe autor grek realist, edhe autor anglez e gjithë tjerë. Pra, dhe për ta përmbyllur pse ministria jashtme greke kishte një qëndrim korrekt në gjykimin tim. Fjalia, historia nuk ndryshon, është fjali sferike. Greqia është imponuar në marrëveshje dypalëshe që në përdorimin e dokumentave për termat gjeografik duhet zhduken nga dokumentat zyrtare, pra nga pasaportat e kartat e identitetit. Dhe kjo vlen për dy vende, pra as ne nuk do të përdorim termin filat çamëria, dhe por as dhe grekët nuk do duhet përmendin këtë termat pra gjeografik si shqiptojnë greqisht, sepse termi vorjepirësh, termi shpikur ushtarakisht, dhe për hir të vërtetës mjafton të referoni Pangalosit vjetër, i cili i zhduku si logjet, dhe si logjet nuk kanë asnjë arsye pse të ekzistojnë në shekullin e 21. Stavri, Marko. Në radhë të parë do të shtoja pak për zotin Nura, që zoti Rama e konsumoi një fjalimin e tij historik në Athinë për çështjen e çamës, domethënë gjithë përqendrimi i provokimit në atë kohë Rama ishte çështja e çamës, në të cilën më vonë kërcoi ujrat në Tiranë për të nxjerrë një eurodeputetësh të Beleri. Pra, po të shohim diagramën e ngjarjeve për një vit e gjys, Shqipëria ka prodhuar një tension diplomatik nga më të mëdhenjtë gjatë këtyre 30 viteve, për të cilën vetë Shqipëria politika shqiptare prodhoi, në vend të prodhonte një kryetar bashkie, prodhoi një eurodeputet, të cilën nuk i pëlqen dhe kur vin sa herë që vin këtu edhe thjesht për na pikpan ekipit që ai përfaqëson si kompilus për integrimin Shqipërisë. Eurodeputet, po. E dyta, dhe të shtoja që jam dakord me paralizma që i bënë të ropti Nazarko qështi të malëme të më shqitare, të në kontest historik, përshja që a i ekziston si term, më varë që si zhvillojnë formacionet politike nda dhe një aleant, përshim në rajë. Edhe së të njëra parë, ne jemi duke të pritur akoma zhvillimin në pjesë në Balkan një përëndimor, në të cilën Shqipëria ka një pikë kyqe, një rol kyqe, e të cilën, në të cilët do të të marë të këmarë nga zhjim, më të mëta, historikë, në fondë, në të mëtë në Ok, Stavri, atere, më duhet të ndërpres vetëm për një arsye që është më shumë teknike, ke një problem shkuputje në audion tënde, po besoj mesajin e kapëm që Tirana dhe Athina duhet fokusohen tek armja e tyre për bashkët e Europiane, për cilën Athina thama, kalon, vetëm nga Greqia, për këtë flasim e njerë, pasin të prejë publicitare. Deklarata e kryeministit Rama në takimin me shqiptarët në Selanik, se vorjepiri është term i vdekur, ka shkaktuar reagime nga Athina zyrtare. Zyrtarët në Athinë kanë përsëritur kërkesën ndaj Shqipërisë për të respektuar të drejtat e minoritetit grek, si kusht për antarësimin në Bashkimin Evropian. Zëdhënësi i qeverisë greke kërcënoi se mos respektimi të drejtave të pakicave do të ketë pasoja, pa harruar të shtojë se rruga e Shqipërisë për në Europë kaloi nga Athina zyrtare. O dromos e Albanias. Vorjepiri mund mos ekzistoj për zotin Rama, por mendoj se është e qartë se një minoritet etnik grek jeton në Shqipëri dhe se respektimi të drejtave të tij është kushti i antarësimit të Shqipërisë. Rruga e Shqipërisë drejt Evropës kalon nga Greqia dhe ka një parakush respektimin e të drejtave të minoritetit etnik grek. Ministria jashtë me Greqisë shpreh se historia mes dy vendeve nuk ndryshon, prandaj është i nevojshëm respektimi plot nga ana e Shqipërisë i të drejtave të minoritetit etnik grek, thuhet në deklaratën zyrtare. Në takimin me shqiptarët në Selanik, kryeministri Rama dha një mesazh për ekstremistët, që zhvilluan edhe një protest kundër vizitës së tij. Rama deklaroi se vorjepiri është një term i vdekur, se marrëdhëniet mes dy vendeve duhet të shihen me sy të së ardhmes dhe jo të së shkuarës. Kreu i qeverisë tha po ashtu se kushdo që përdor këtë term verbon veten. Ai e përsëriti këtë deklaratë dhe në konferencën për shtyp me gazetarët grek.
Temi, rikthehemi në pjesën e dytë me katër të ftuarët e mi, do të ta nisja me Artur. Artur, sigurisht po e diskutonë me të pushim, pjesa e fjalimit të Ramës ka një disproporcion favor të provokimit. E, varet nga shef. Por pati dhe mesazhe qarta besoj, sepse unë mendoj që vinte edhe pas nisjes negociatave, që sigurisht virtualisht për një moment u duk se u bllokuan nga Greqia, por pastaj ke pamë të reagimin e ministrisë jashtme greke, e cila quaj parakush, quaj kusht, quaj kërcënim, i thotë që prisje rruga jote për në Europë kalon nga Athina. Dhe kjo ka një pjesë të vërtetë. Por Rama përmendi dhe Romën, pra le të themi në diskursin e tij diplomatik të themi të 12 muajve të fundit, ka dalë Roma pothuajse si një prioritet. Pra me Romën, me Meloni flet sigurisht me zëllëzërve. Ndërkohë që sigurisht nga pikpamja e lidhjeve, nga pikpamja numerike, me lidhja jonë me Europën është toksore. Kemi Greqinë. Pra le të themi edhe prezenca shqiptare shumë e madhe. Edhe prezenca shumë e madhe. Pra elementët bashkuese janë shumë më tepër. Unë personalisht e shoh, besoj që gjykimi i ministrisë jashtme i gjuhës diplomatike të një vendi të Bashkimit Evropian do ishte shumë dinjitos nëse do merre me minoritetin grek. Dhe jo të merre me historinë. Po fliste për minoritetin. Po minoritetin, po nuk lidhet me historinë. Megjithëse nga pikpamja evropiane ka përshtypur çështja e minoriteteve është çështja nga e ardhmja, e cila është e para nga e ardhmja. E para në mënyrën evropiane të gjërave. Ne u referuam dhe bëri mirë kolegu që kujtoi rastin e Athinës për mendjen e çështjes çame. Ndërsa profesori përpara ju referua ndryshimit kufive. Unë nuk kam dëgjuar nga asnjë përfaqësues i komunitetit çam në Shqipëri të organizuar i flas, se ka edhe të pavarur që mund të thonë çfarë të dëshirojnë, që të flasin për ndryshim kufis. Ata nuk kërkojnë gjë tjetër, vetëm kërkojnë të drejtat e minoritetit në Athinë, në Greqi. Dhe ky është një standard europian, nuk është standard i historisë së shkuar, i historisë së përplasjeve. Ky është një standard europian. Ata kërkojnë mundësisht të njëta të drejta me minoritetin grek në Shqipëri. E do të ishte një urë bashkëpunimi e shkëlqyer midis dy vendeve. Pra e thoni që të ishte njëjtë minoritetin çam atje. Po, ishi vetmi vend në Bashkimin Evropian, bashkë me Francën, duhet të thënë që nuk e kanë ratifikuar konventën e drejtave të pakicave, duke e arsyetuar me diskriminim pozitiv. Në kohë që po, në Shqipëri thoni. Në Shqipëri ne kemi ratifikuar, dhe kanë të drejtë kërkojnë, por duhet shohin çik vetën pasqyrë. Në këtë rast duke parë vetëm pasqyrë për të drejtë, domethënë komuniteti çam nuk ka kërkuar kur kthim me forcë, do ta kishte bërë, po ta kishte kërkuar. Nuk ka kërkuar kur aneksim apo rikthim të territorit dhe pushtim të territorit nga Shqipëria. Po kanë kërkuar të kenë dy shtetësi, kanë kërkuar të drejtën e pronave në Greqi. Ju e dini, drejta e pronësisë është patjetër thjeshtë në standardet europiane, në standardet tjera ndoshta nuk është, por standardet europiane është patjetër thjeshtë. Kështu që ti referohesh ndryshimit kufive për çështjen e komunitetit çam, duket e tepruar. Dhe historia në këtë rast duhet parë për shkollat, për universitetet, por jo për diplomacinë. Sepse e parë, në më Rama e mbylli fjalimin e tij duke parë nga e ardhmja. E parë nga e ardhmja është standardet europiane të drejtave të njerëzit. Nuk njëni pakisat, por mund të njëhet e drejta e rikthimit në trojet e tyre, komunitetit çam. Mund të njëhet e drejta që kanë kufizuar nëpërmjet ligjit të luftës, sepse ligji i luftës është një artificë e mbajtur vetëm për arsye të mos kthimit të pronave. Për frizim, si thuhet në Shqip, ngrihen e pronave, se po më vjen anglisht shpreha. Kështu që në këtë plan, unë besoj që më europian është treguar kryeministri Rama në qëndrimin e tij pranë politikën e jashtme të Shqipërisë, sesa Athina, e cila ju referua historisë që nuk historia duhet parë për të mos u përsëritur, ëh. Dakor, të falenderoj profesor Barga, sa më shumë flasim dhe ju folët me drejtë nxorë disa fakte historike, pastaj mentorit themi ballavajojmë me fakte të tjera, sigurisht këndvështrimi pastaj ndryshon, ëh, por unë jam gjithmonë partizan që midis dy vendeve duhet nxitur energjitë pozitive. Edhe unë gjithashtu. Dhe mendoj që ne kemi shumë gjëra që na bashkojnë, ne kemi gjëra që na ndajnë me njëri tjetrin, lejme grekët. Por a mos vallë, them unë, po ngrej një hipotezë Barka. A mos vallë fakti që Shqipëria dhe evolucioni i saj në temi në një dekadë gjysmë, dy dekadat e fundit, rritja e profilit normal të një vendi që në shumë aspekte sillet si një vend i Bashkimit Evropian, mund kryoj një problem psikologjik, ndoshta tek Athina, e cila ka parë gjithmonë Shqipërinë një vend cilin
e ka xhane për gzel, por i ka shkuar, ka kërkuar gjithmonë të shkojë nga pas, pra a mund të ekzistojë një problem në të ardhmen e afërt, për sa kohë është vënë një deadline 2030 për integrimin, që Greqia thot okay, kjo Shqipëria e 2000, Shqipëria që do të futet në BE, po, po që të jetë barabart me ne, jo. A ekziston mundësia një problemi tip psikologjik midis dy vendeve? Unë nuk besoj se në Athinë ekzistojnë mentalitete të kësaj natyre përkundrazi. Kjo mentalitet ekziston në Shqipëri, e cila në periudën, sidomos pas 2012-s, kur ishte përfitori i pavarësisë së Shqipërisë, e ka rritur jashtëzakonisht tempin e një farë revanshizmi, e një farë ndaj Greqisë, me kuptimin e që... Në cila terma, profesor? Që revanshizmi është territorial? Jo, jo, është historik, është politik? Në aspektin asaj gjithë që ta shikojmë të mundur Greqinë, të krijojmë e persin shqiptare ndaj Greqisë. Dhe ky realitet mendoj se nuk ekziston në Shqipëri, nuk ekziston në Greqi. Me besoni se edhe unë kur them ndonjëherë që duan parë, do të them më me kujdes reagimet që vijnë nga Shqipëria, se Greqia mund ta besojë siç e besoi me Maqedoninë e Veriut, ata domethënë me shkojnë me një farë, si thua, nënqeshje, për arsye se nuk mund të pranojmë pikërisht psikologjinë e tillë që eksportohet nga Shqipëria, ose për të rritur atë që thoshte Çabej, egocentrizmin shqiptar dhe njëkohësisht ekscentrizmin shqiptar. Janë termat dhe tezat të përdorura nga profesora Qrem Çabej dhe nga studiosë të tjerë shqiptar. Kështu që unë nuk besoj se ekziston në Greqi kjo gjë. Ekziston ligji luftës, një psikologji dhe psikologji e tillë. Tani, ekziston ligji luftës. Shiko, mua më vjen, sinqerisht më vjen shumë dot të flasim për ligjin e luftës. Pse do të ndoftoni? Më fal. Po di. Po jo më që thes kanë Greqi. Nazarkua pikërisht këtë gjë bën. Pikërisht këtu që qëndron domethënë Greqia, që qëndron më lart se Shqipëria, se kur nuk i ka thënë Shqipërisë, hiqeni ligjin e luftës që keni aprovuar në qershorin e 1939-s. Nuk i ka thënë asnjëherë. Po Shqipëria nuk ishte sovran, bra, shiko, kjo është prapambetja juaj. Ju jeni pjesa më e ndritshme e minoritetit. Pra, po flas individualisht, ëh, dhe ju nuk pranoni që 7 prill Shqipëria nuk ekziston të më. Panajot, pra, ishte ekziston të Shqipëria 7 prill apo jo? Po jo. Ishte parlamenti që kishte. Po ekziston të 7 prill Shqipëria si shtet sovran apo jo? Pas 7 prill ekziston apo jo? Ka që të jesh. Pra, Nazarko, ka që të jesh. Nazarko, që kur do herë, që shfaqen një diçka, hedhim një timuse për të rrequr vëmendjen. Shumë mirë bën, bravo të qoftë kur të ecën. Po jo, më jo, le të thot tani shtet timuse unë mendimi tën thell akademik dhe jep timuse jo. Edhe një herë po të them 7 prilli është vinë ndarse edhe për intelektualët e minoritetit. Nazarko, a ishte Shqipëria shtet sovran ajo? Po jo, po jo. Nazarko, mendimi im është akademik. Po bravo, ishte sovran. Po nuk është timzar në përpjekjet e tua. Po çfarë sovran ka bërë libër për këtë? A ishte sovran apo jo? Kaq thjesht është. Pranoi këtë gjë publikisht. Publikisht po ta them, pra sovranitetin 15 ditë pas ardhjes së italianëve në Shqipëri e kanë dorëzuar tek Viktor. Po pse ata 40.000 ushtarët edhe Mujor Qinaku që kanë mësuar historinë, çfarë ishte? A nuk u bë luftë shqiptarët me italianët? Shiko, bën përpjekje sporadike disa segmente patriotike. Edhe me taksaje e përshëndeti pushtimin. Edhe me taksaje e përshëndeti pushtimin, apo jo? Ka kush e përshëndeti pushtimin? Me taksaje për pushtimin e Shqipërisë. Pse e strehoi Greqia mbretin Zog? Sepse po. Balla. Urdo profesor. Nuk mund të flasë në pozitat e pa barabarta dhe me insinuata të Nazarko. E drejtësh, vetëm... Po, s'po të fyrë... Jo, një sekund. Problemi është, profesor, që po t'i kthehemi historisë se cili ka... Në kohë pytja ime ishte tjetër. Pytja ime ishte, a mund gjejmë... Shurajnë Nazarko të këtëri urtë në studio. Unë jam, do jem shumë nderuar kur t'ju kem edhe fizikisht studio, pasi e di, jam koshien për atë që thoni ju që nuk është e letë bësh një debat kur je në distancë.
Si e thash, sa më shumë t'i kthesh historis, gjendë më shumë gjema. Dikush mund thotë, po mirë, pse e ka nënshku Greqia me Italinë, traktatin e paqes, nuk ka nënshku me Shqipërinë që ka qenë atë kohë pushtuar. Gjithsesi, ajo që po them unë është që a ekziston ky shqetësim që këto dy vende, cilat unë mendoj kanë aq shumë gjërat përbashkëta, sa që nuk duan ta pranojnë ndonjëherë, nuk duan ta pranojnë herë të bëjnë një sinergji të përbashkët duke kapërcyer mbi historinë. Historia është histori, nuk e kthejmë dot mbrapsht. As nuk e ndryshojmë dot, as nuk do e rishkruajmë dot. Europa ka treguar se në një vend ku është luftuar lufta e 100 viteve, dikush i thot Strasburg, dikush i thot Köln, dikush i thot Alzas, dikush Loren, rëndësi ka që të gjithë janë pjesë e Bashkimit Evropian. Quaj e si dush ti njërën pale apo tjetërën, rëndësi ka që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe unë mendoj që Shqipëria me Greqinë, Shqipëria me Italinë, janë në këtë fazë me njëra tjetërën. Sokol, po i rikthem prapë tezës time, që lufta italo-greke, e cila u fitua, ishte lufta e parë, do më thënë betejë e parë e fituar nga popullit e pushtuar nga fashizmi. Pra lufta italo-greke, do të thoshte Nazarko. Jo, e tha vetë, profesori. Më fal, po ato punë ka Nazarko, tani po të rrim Nazarko, duhet ta mbyllë dhe të ikim do të flasësh me Nazarko. Pra, teza ime ka prej vitesh. Si do murësh ti edhe te kafet e Gjirokastrës? Zotë, lufta italo-greke, të cilën greket e kanë fituar me kontributin e madh të popullit shqiptar, duhet të kthehet jo në një përplasje siç po ndodh zakonisht, ashtu si po të ndodhet edhe në këtë rast, por në një mjet bashkëpunimi. Unë kam bërë edhe një projekt në këtë kuadër dhe besoj që do të fitohet nga Bashkimi Evropian në kuadrin ose në konceptin që ka Gjermania me Francën në këtë rast të tilla, apo akoma fiks ai rasti që u përmenda unë, është komplet rasti që u përmenda unë. Pra, pikërisht, po problemi është që kush e infliton me kaq zëll të madhë për plasjen. Kjo më shqetëson mua. Ta të shkojmë tani të shkojmë edhe njëherë të Greqi tek takimi i Ramës në Selanik. Duhet të shikojmë që përsëri u vurre që nuk ishte asnjë flamur grek, si që kishte për shembull në takimin e Milanos. Rama nuk foli për flamurin grek dhe shqiptar në Selanik, ashtu siç foli në Milano. Por çfarë ndodhi atje? Ndodhi dhe po e ta keni vënë re ju, kur fliste Rama për nevojën e përsisë nacionaliste ose nacionale ndaj kombëtare, ndaj Greqisë, atëherë kishte duart trokitë të jashtëzakonshme. Po ashtu vini re që edhe ju ta sukoj të shumë bëhet kjo butre, fjalimi i Ramës në gati gjysmën e saj, ishte për historinë, dhe çfarë historie, historie e tillë e cila kërkon që të frymëzoj emigrantët shqiptarë në Greqi me atë rënjësinë e shqiptarizmit në Greqi. Marim një rast tjetër, marim rastin e generalit Hasan Tasini që dorëzoi pa luftë Selanikun. Po ta vini re, a i kishte një trajtim të veçantë në Greqi, janë shkruar për të 4 libra, dhe është në kujdesin e Venezuelos, se të vajtim në Zvicër u shërua, u varos atje, u rivaros për sëri me ndihmën e shtetit grekë në Greqi, dhe për sëri në 2002 në një varez tjetër ekselente po në Greqi, atje që u nënshkrua dhe traktati i dorëzimit të Selanikut nga perandorët otomane. Për i themi historisë, historia ka dhe shumë një dhe pozitiv. Tani, unë, e di ku e kam unë, shiko, Shqipërisë, për shumë unë, ne eram, bile në filim të kësaj pjese, e përmondëm dhe e tham dhe jashkarme, po e them, Rama kishte disproporcion në fjalimin e tij, humor ndoshta pak më shumë se sa duhet me gjërat historike. Dhe sigurisht ato ngjallin provokime. Tani në këtë rast, mfal, dhe nuk tha që Selaniku nuk po, ai e tha që Selaniku, mfal, Panajot, se ti viktimizohesh, më ndërkohë ke marrë më shumë kohë nga të gjithë. Tha që Selaniku t'i janë prishur varrezat shqiptare, që ndoshta edhe për shkak të zhvillimeve urbane dhe mund t'i janë prishur. Po janë prishur varrezat e bre, pra
Selaniku ka momente cilat janë të errta me gjithë historinë kozmopolite të tij. Dakor, çdo kom ka momente të errta. Çdo kom ka momente, edhe ne kemi momente tona të errta. Edhe ne kemi momente tona të errta. Por tani, Panajo, që mos ta humbim fjellën, mos ta mos futemi te historia. Panajo, po futem te historia, është muhabet i humbur. Për sa i përket, dakor, dakor. Jo, është energjia e humbur. Rama ishte shumë korrekt për sa i përket perspektivës. Bravo. Pra, pse unë kam, ajo që kam unë me rak, Panajot, është pse ministria e jashtme greke, e cila kishte rastin ideal që t'i përgjigje me një buzëqeshje temi, le ta quajmë provokimet e Edi Ramës, bie prej atij provokimi dhe e ushqen më tepër, jo para kushte, jo kalon rruga nga Athina, jo ju sjeni gjopane, pra në këtë moment krijohet. Edhe nëse Rama provokoi, le ta quajmë që Rama provokoi. Ose shumica prej nesh janë bënë që Rama provokoi. Se një vend i Bashkimit Evropian, i cili është në advance, pra është një vend që është shumë progres, shumë në progres se ne, bie prej këtij provokimi në këto. Zotë Rama, merro me punët e aktuale, shikot kapësh detyrat e shtëpisë, nena ke për krau, do të mbështesim nga drejtat e njerëzit deri tek përshtatje me Bashkimin Evropian. Pse nga Athina është vjen kaq gati, kaq menjëhershëm, kaq rrufe reagimi kur vjen puna te provokimit. Pra provokimit me njërin provokim. Kjo mua mendoj që si një person që dha tash ti e di shumë mirë, un kam qenë gjithmonë dhe vazhdoj të jem nxitës energjive pozitive mes dy vendeve, pse nga Athina nuk ka një temi një buzëqeshje pak qetësuese, do qetësoso te Rama, merro me detyrat e shtëpisë, pastaj hajde merro dhe me edhe me historinë, po hajde nxitojmë vrapin e Shqipërisë drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Jo, në rastin konkret. Po, stafri pasaj direkti. Më fal, në rastin konkret me përjashtim të deklarimit që historia nuk parashkruhet, domethënë ngjarjet historike mbesin, nuk ishte ndonjë reagim tjetër dhe kjo besoj se ishte normale që t'i thuaj Ramës dhe nuk i thanë gjëra të tjera. Por unë besoj se Greqia vazhdimisht dhe thash pak më përpara, vazhdimisht pavarësisht se ka dhe momente, siç ishte rasti tani me çështjen Beleri dhe ne kuptojmë pse Greqia, domethënë duhet të mirëkuptojmë ashtu siç e mirëkuptoi në mbrapasken Rama, pse Greqia u detyrua që të bëjë hapa ose ndërmarrje të tilla me gjasëm vendosjen e vetës që nuk e vendosi, por solli disa pengesa. Që ishte lajm shumë i mirë. Fakti që nuk e vendosi ishte një sjellje shkëlqyer diplomatike e Greqisë, si tha, okay, ti gabove me Belerin, por ne nuk ta bllokojmë integrimin. Po, pra po, dhe vazhdimisht kështu ka ndodhur. Vazhdimisht, përdesa i kam ndjekur them që 91-shi, vazhdimisht Greqia na imponohej ne si përfaqësues të minoritetit, që të mos e pengojnë Shqipërinë në rrugën e saj evropiane, se kjo do ishte zgjidhja më e mirë dhe për të drejta tonë. Dhe tani, në këto ka pra pakthime ose momente të veçanta, kjo nuk do të thotë se kjo përbën politikën e Greqisë. Këtë ne më shumë them që krijojmë ne problemet të cilat Greqia pasaj është e detyruar, se dhe politika e Greqisë nuk është si në Tiranë, domethënë që është vijë e përcaktuar e një qeverie të caktuar. Është politikë e ndërhyrjes dhe e fuqisë së shumë segmenteve. Në këtë kuptim, domethënë Greqia është e detyruar në momentet e caktuara të bëjë mbrapa. E kuptoj. Madje do të thoshë që po, jemi dakord me kjo pjesa që ka her pas here ka hapa mbrapa apo jo. Megjithatë, për të plotësuar Sabri, Sokol Mbarova. Po. Kjo gjë për shembull që nuk e tham në emision, ishte besoj pikërisht këto segmente bën atë gjë që kish ndalimin shumë të gabuar dhe të dënueshëm të gazetarëve shqiptar që shkonin për të shoqëruar. Pa sens apo jo? Pa sens. Pra, kjo ishte para se Rama të fliste. Pra, dhe dënojmë. Po pikërisht se them që nga të dyja anët ekzistojnë segmente të cilat kërkojnë përplasjen. Por problemi është që nga cila anë janë më të fuqishme? Unë besoj që nga Shqipëria janë shumë më të fuqishme se sa në Greqia, se shpesh në qendrimet e tilla përplasja je infiltrohen deri në qeveri shumë shpejt në Shqipëri dhe jo nuk ekzistojnë gjërat e tilla në Greqi. Marko. Po, aty po e lavë Panajoti dhe unë, është drejt, me gazetat, nuk ka mundësi që të sidhet në të mënyrë një shtetë serios,
Pra që sa ne njohim edhe ne kemi pas probleme, por gjithsesi këto duhet të sheshohen pasi shtypi i lirë është një nga themelet e demokracisë, aq më tepër që edhe Shqipëria është e kritikuar mjaft për shtypin e lirë. Ti kthehemi kësaj që trajektore, si të cilën nuk po e analizojmë dot se ngelëm tek pjesa historike, cila është trajektore Ramës në të cilën hodhi gjylen, domethënë në mes të Selanikut, bërë një tanko diplomatike, ai sa acaroi dhe Afinën me deklaratën që dha. Besoj se Ram është shumë i kujdesshëm për të marrë iniciativa të tilla, të cilat rëndojnë mjaft edhe personalitetin e tij në diplomacinë e vendeve si Greqia, për të parë se çfarë mund të shikojë ai në të ardhmen dhe çfarë pozitash do të ketë ai me çështjet nacionaliste, që me sa duket nga Selanik po erdhi në Tiranë me plumçe të rënda, përsa i përket mbrojtjes që ai do ketë karshi evenimenteve që mund të ndodhin gjatë procesit të integrimit, gjatë ndryshimeve të ligjeve të kushtetutës, gjatë proceseve të cilat janë detyrueshme të zbatueshme për Shqipërinë, aq më tepër që kemi një bashkim evropian i cili është shumë i impenjuar që të hapi gjithë procesin me Shqipërinë. Për sa i përket Greqisë, i cili është vendi Greqisë në këtë pjesë, dihet që Greqia do mbrojë interesat e saj, statusin e saj për minoritetin ta përparojë një rang më të lartë, kështu që besoj se kapitulli që fillon dhe mbaron me ardhjen e drejtë njeriu do të jetë gjithmonë në fokusin e diplomacisë greke. Sa për çështjet që trajtoi zoti Nazar, po që Shqipëria nuk ekzistonte në 39-ën, është e vërtet është problematike dhe vazhdon të jetë problematike. Sepse duhet të kemi parasysh që brenda 30 vjetësh që neve jetojmë në demokraci, kemi dy destabilitetet të Shqipërisë në vitin 1991-97, për të cilin është dashur ndërhyrja e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, pra për të dërguar forca në mbrojtje të territorit. Kemi një luftë civile, të cilat pasojat e të cilës i din shumë mirë, brezi i ri nuk i di, nuk e bën në shkollë historinë. Se cili ka pasur momente të errëta, a? Lufta civile dhe Greqia nuk janë dy entitetet pa njohura, mos t'i kthehemi kësa historie, Marko, se futem me prap në teritore me shumë drejtie dhe ke parasysh ecim dhe përplasim gishtin e këmbës të cepit derës poshtë dhe ajo dhëm shumë. Kështu që unë mendoj që nuk është vendi të rikthehemi historisë për sa i përket momenteve të errta, pasi momente të errta ka pasur çdo komb. Unë pastaj po tapim diskutimin nëse këto momente të errta dikush nga fqinjët ja kanë nxitur tjetrit, edhe këtu pastaj futemi në teritore edhe më të rrezikshme. Unë them, shohim, ta kthejm kokën, shohim aty ku ka dritë, se aty ku ka errësirë, dihet vetëm probleme ka. Ti mori në kontekst tjetër. Unë desha të shtoja gjithmonë sepse çështja e sigurisë gjithmonë është një nga problemet kyçe të çështjeve euroatlantike dhe çështja e sigurisë gjithmonë kalon në profil ka të tjerë të spektrit perëndimor. Ajo që dua të shtoj është me Greqinë, Shqipëria ende nuk ka një protokoll miqësie, për të cilën zoti Tsipras e anulloi në vitin 2018 në takimin e Zagrebit që u nda keq me zoti Rama. Ndërkohë që marrëdhënia që ka krijuar zoti Rama me zoti Mishutaqi është sikur i ka imponuar një personalitet, sepse zoti Rama të ka problem, që i zgjidh të gjitha problemet i zgjidh vetë, nuk jo me institucione. Ndërsa Mishutaqi ka një veri ka institucione. Këtu më duhet t'jap drejt, te kjo pjesa duhet t'jap drejt. Sepse sot Grek është marrë shumë këtë punë. Okej. Ai ka imponuar. Stavri, se jemi shumë keq me minutazhin. T'falenderoj, t'jap fjalën e mentorit edhe turit. Shko, ajo që... Vetëm mos hap debatin, të lutem mos e... Jo. Për kundra, ne dëgjojmë me respekt Panajoti, pavarësisht se bëri këtë folim më gjatë nga të gjithë. Vërteta është që Rama, siç u tha, në mënyrë të shpërpjesuar morë me historinë e Selanikut, por nuk u morë me atët që është e tashmja edhe e problemeve të shqiptarve në Greqi, apo dhe marrëdhënien e shqiptarëve në Greqi. Për hir të vërtetës, me të djathën greke, kanë njohur përkeqësim, pavarësisht se nuk ka, dhe më thëmë përjashtim qështet Beleri, nuk ka në një konflikt, por do duhet përkujtojmë që e majta greke
ishte gatshme e Ciprasit e Simitis, po duam, në të shtatën, me që përmëde, qeveria greke kishte qëndrim të matur, nuk kishte përfshirë në të shtatën. Po qarqet e djatha greke, qarqet e djatha greke, shërbim e se këtonin të ndërhynin... A mba men sa vite në edhe Cipras kërë ministra, a erdi në rejën Tiran, se mu së kujtoa. Po, për aman, që fse gjenë një deklaratë Cipras kundër Shqipëris, nuk e gjenë. Por me Ciprasin u negociuan shumë marrëveshje të cilat ngelen pending edhe për shkak të refuzimit presidentit, edhe për shkak probleme të tjera. Por, pra e majta greke, edhe për atë që është bagazhi më i madh negativ historik marrëdhënie shqiptaro-greke, në fakt jo vetëm historik, se është aktual, që është ligji i luftës, e majta greke ka patur qasje pozitive. E djatha greke, djatha e kancelarive, se dita një se duhet ta mbyll. E ushtrisë, u flas me faktin, ligjin e luftës nuk e hoqi në erë, as Pasoku, as Partia e Cipras. Po, ishin gati që ta hiqnin. Po, po, kjo gati me të dhënë me të gërta, është mes një deti tër, edhe ai deti, ai deti. Vjetori, vjetori, deti është oqean. Po, vjetori, ti them dy gjëra. Po, dy gjëra shpesh duhet ta mbyll. Jemi të gjithë subjektiv. Profesor Barka tha dy gjëra që mua më duken subjektive. E para pash në flamurin grek dhe flamurin shqiptar në ekranin e madh të sallës, që është domethënse. Dhe e dyta, pash që Rama nuk tha... Po e kisha flamurin para jotë sa gjysma e sallës. Rama nuk tha superioritet, por Rama tha integritet të shqiptarve në Greqi. Pra janë dy koncepte krejt ndryshme që një akademik nuk duhet t'i gaboj. Foli për integritet dhe për rol tjetër, ju kujtoni fshesat. Ju i kujtoni shqiptarët në vitet e para të emigrimit. Nuk mund të harohen ato. Po sigurisht sot janë të integruar dhe falë edhe mikpritjes që i ka bërë kombi, familjet greke që i kanë dhënë punë, dhe sigurisht që i kanë merituar atë. Më falë, këtë gjë zoti Rama nuk e tha. Nuk e tha si që tha në Itali për shembull që familjet italiane... Po Greqia nuk është Itali, se jeni akademikë, raportet me Italinë janë krejt të ndryshme me Greqinë. Ore, populli grekë, shiko, populli grekë priti në kohët që për vete ishte vështirë, priti rreth 1.500.000 shqiptar atje, hapi dy vjet pavarësisht nga problemet. Çdo një masivitet i tillë do. Panajot, se më duhet ta mbyll, edhe e mbyllem me një fakt shumë bukur që është fakt historik, është fakt negative në këtë volum. Të të bëj një krahasim tjetër. Shpejt se duhet ta mbyll. Ka 10 herë më shumë të vrarë në detë se sa ka Greqia, ne kujtojmë vazhdimisht të këqijat e Greqisë. Pse nuk shikojmë domethënë anët pozitive të trajtimit? Dhe prandaj u përpoqëm sot Panajot të besoj ja arritëm deri diku qëllimit. Zoti Barka, gjithmonë super kënaqësi të kemi program. Faleminderit sot me mua, falenderoj Stavrin Marko, se ka rëstuar me Stavrin. Faleminderit Qirë Nazarko, faleminderit Qirë Nura. Zotit Barka më shumë hapësirë se. Po është e drejta e minoriteteve, po jo. Gjërata e kryeministit Rama në takim. Unë respektoj të drejtën e logjikës dhe të arsyes. Faleminderit gjithve, qëndroni në ABC News, shihemi nesër në orën 8 deri atëherë, nga Mosul Balla, natë mirë. Ishin shumë pak ata njerëz të cilët filluan të protestoni kundër Ramës, dhe ky është lajmi më pozitiv, besoj unë, dhe nga ana tjetër lajmi negativ është demonizimi ose fillimi i fjalimit të Ramës, pikërisht me një ngjarje të tillë. Duhet të parë historia për të mos e përsëritur atë. Të procesin e çame, domethënë, një përqendrim i provokimit në atë kohë të Ramës ishte çfarë çame. Termi vorjepi është një termi shpikur ushtarakisht dhe për hir të vërtetës. Që Rama ju referua edhe grupimeve konservatore të këtushme si të te kaluara me vore e pirit. Politika shqiptare përdoj një të përdoj dhe një kretar bashkive përdoj një eurodeputet, të cilën nuk i pëlqen dhe... Mi po thënë këta ne që si jemi politikan, ne do duhet të themi që historie Selanikut është historia e largimit me forcë të shqiptarve nga bashkëpunimi turko-grek, dhe këtë thot një autor si Mark Mazoweri, vrasja e 4.000 shqiptarëve.